Păi, hai. Neam. Mesia ka i bërë bjo. Që kemër burë që mërzit është ka i shumë. Habu. Se ke i ko diri djelë. Kushe ja filmat. A ma pranani shilë si shumë? Po. A do dalim... Nëse do me e mëllë me lati i. Ban thirrje edhe nai nuk leja shkoi në finale, shkoi Vlorën në finale, s'ti kanë. Po fillon normal le të shkoj Vlorë, dhe un jam po. Atëherë ta fash edhe shpar, po që për të thonë, shkoj Vlorë. Vlora ka më shku. Di vet, mos harxho publikun kot me të votu. Nuk u daloj lojë se më vjen në vllom, jam i naçor, nuk dal. Do me Lola të dali. Po mos thuaj për le të shkoj Vlorë? Jo prapë, nuk do ai të dalë, ai nuk do të dalë, kupton dhe të i vjen inat pse doli më pak i preferuar. Po, inat do të marr dhaj pse më shku. Ta ai se kam punën e Vlorës unë. Ai që Po na hi para ti e ke. Po sa ka një se s'kan ai defense ma ditën 50, ma ditën 67. Kam plan akoma për të bërë. Sa i erdhi fundi të shetit? Kuj? Nu fu bën gjerë më për parë, bën bërë një fullë. Kuj? Qa për shumë? Qa u bërë? A zemë? Sjarime. Shajzë. Parë zëmë. E largova që shtonë se si bana në i gjamë. Këtë klipin që patë, a, jush a gjithu, sa jush a i oshpër. Po jo më ti ta mën ki fol, po... Tu të theme zemër të pasër, ke insistu pak shumë. Ke insistu? Kjo më ndali i që kej, sa këpë dhe insistu. Pa mërësisht e të nuk një ofër njërëve. Vetëm kjo. Që kjo kënë gullë, ku i gullë. Kënë të rrë, në të fëndë. O, dhe visë që të nga e morën? Kam dërnë. Në qa dhe ishte me morë, që pa në? Jo më zemë a hajë po të një, po... E morë edhe që se përmërë. Dile t'ja është përbërë për më bosh? Ndaj të da dhe ty ajë. Sa ka më bësaj. Nuk jam gjëndja asë mi toleru të shisha ka, se s'jam mirë, ka që pëtë thamë. Sa dore, ha buk, po sa një, nuk do të gjemi ju, a shok. Dhe në lëbjo si thu? Natyrlik që dalë une, normal që dalë une, ku shkam në avë. Ardi sa jep emocione... Emocione atyre, prajme. Baba ka më shumë baktuta, kësë Ardisa jo dhe më pëshonë. Baba i vërshonë, nësa të shtonë. Ja, me, ka baktuta ma i gjuës. Ma se afët kërë. Ha? Baba dhe knashë o bërë. Ta të forë të bëta. Natë në mirë. O, Ardisa, natë. Hajden, pak më në vizitë. Beni Dona, punë të marrë o shtotë zotë i lekë. Punë të marrë, bëllumë që ndurë, ushimi... Ja dhe njësë mirë të ofrojmë punë nërë, kur që bëmë pa